Vallahi, edhe djemtë edhe nusët, të dytë. Atë edhe të dytë i kanë bajtë. Pa i që taj gjali ka faj, se nanë, gjali të ka, nusja s'ka nanë, që pillim është nusët. Edhe që taj nuk janë kejt njash, edhe nusët, edhe djemtë. Unë e burrin e kum pas, më ka vra në luftë, unë e vjerrën ma la burri mu. Edhe valla, kunatin e kum pas. Po nësë një kum thonë as kunatit, pse s'pe merr në tonë me majtë. Po e kum majtë edhe 10 vjetë, teri ka djekë. Qashtu e kum majtë, pa burrë. E kum këshy, si, bara me fmit e mi. Po vëllaj si nënë teme, sha kena hongër, sha kena pi, bashkë aty, me një sofër, me la, me shpërla, diku ka met në vend, për një tri vetë vëllaj e kum majtë në pampersa. E kum këshirë vetë. Edhe kishna lopë, 5-6 lopë, punë, me gatue, me kitë. Mu në zemër të grykës së Kaçanikut, gjendet fshati Gajre, fshat i cili me një fjalë të jep kënaqësi me bukurinë që ka. Bukuritë e këtij fshati i shijon tash e sa kohë edhe Fahrije Mulaku. E ulur përballë rrezeve të diellit, 64 vjeçarja, na rrëfen për jetën dhe pengesat nëpër të cilën kishte hasur gjatë këtyre viteve. Po vallaj nanës i kum hi në krah menjëherë, për zot se si kum bo, a pa i bo 15 vjet bile në shkollë, se më konë. Nona e vetme dhe ajo qashtu jo me arë, jo me fushë, jo me qështu që punon. A kanë lënë me shku shkolla? Po, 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 në shkollë, te në klasën tetë e kum kry. Cilën klasë? Te në klasën e tetë. Po, Po, të e nala vetë vëllaj, se jo që nali kush, se ti be baba nuk më ka nalë hiç. Po vetë diçka forcë jam kam fort marakli, për shkollë. Edhe vazhdova me një shpi. Diku 21 vjetë si kum bo jam martu. Me mësit një vëllaj. Ani pse e dinte që martesa është proces jetësor, ishte mërzitur pak, por se fati e kishte dashur që ajo të kishte një raport të mirë me vjehrrën dhe kunatat e saj. Fahrija tregon se ishte djali i hallës, i cili u bë shkas që ajo të martohej. Një nip e kena pas, që i këtu ujtë bile një djalë hallë e kum pas, që tu jënë konë, të që ti ka të ujtë. Të na im kam si të numë ka qitë. Po vëlla heq baba, veç nona më ka vetë. Çka do një bani, kum thonë, jo dini. Unë se një kanë, unë se di kanë. Jo vëlla, me desh, pa na pa martu se kishë qare pa martu dikon. Ish, e për femnën po dihet që qika dikon do të me shkue. Jo dini, jo dini, gjoni dikan që ban, s'ban. Edhe, po e më mërzit normale, mërzitja, që sa mërzitja me lanë venin tane me shku të në shpitu. Këtu i gjeta vëlla, i gjeta kunatin me gjashtë fmi. Një kunat bi, e gjeta qikë konë edhe aja hala. Të na unë vetë mos e erdha, dikur edhe unë me fëmijët e mi. Shtu, më banë ma men, 18 vetë me një vend, ku i na data na na. Kum gatue, kum punu, sa kum mujtë me mrrinë, qatë e kum bon. Krejt i kum ditë. Krejt i kum ditë. Dhe si kum ba, me krejt dy mujve kum hinë ma u gjë me gatu. Me gatu me renë, qashtu, se kunata s'matë, s'u përtova heq vëlla. Një punë kishna me bon. Ja me gatu, ja me fshi, ja. Qashtu. Cilën e ke pas ma shumë qef, me gatu a me fshi? Vëllaj me gatu, me krejt i kum pas marak. Se jam konë pi veni që krejt i kum pas punë na përdurë. Me fshi, me gatu, me la, me shpërla, me krejt. Jo, vëllaj me vjerrën një. Vjerra heq, as vjerrin që e kum pas. Vjerrin ka dikë para lufte. E vjerra ka dikë ma vonë, thash që. Me kunata qysh keni Mirë, mirë, mirë. Sha për sha dikon, dikon vëllaj mirë për marak.